Muhammed i bën sali el u thejmin, komendi i tre parimeve. Allahu nuk është i kënajqë me kufrin dhe shirkun, për këtë shka ka a i qoj të dërguarit e ti, shpalli libra që ti luftonin dhe ti jepnin fund kufrit e shirkut. Allahu subanu me të ala thot, luftoj një ata derisat mos mbetet i dhujtari, besimi kot, e i të radhurimi të bët vetëm për Allahun, surja 8, ajeti 39. Me që Allah nuk është i kënaqë me kufrin dhe shirkun, besimtari është i detyruar që të njëta gjera të refuzoi, sepse dëshira dhe uretja besimtarit duhet të përputhet ma të që Allahu do apo uren. Tu, a i zemrohet ma të që zemrohet Allahu, e të kënaqët ma të që Allahu kënaqët. Me që Allah nuk e do shirkun dhe kufrin, edhe besimtarit nuk i ka hije që ti doja të gjera, nga që qështja e shirkut është të rezikshme. Allah u azëvejgjale thotë, s'ka dyshim se Allahu nuk fal mëkatin ti përshkruhet aty shok i dhujtarin. E pa, përveç këtij mëkati, ja fal kujt do. Surja 4, ajeti 48. Po ashtu thot, ai që i përshkruan Allahu të shok, ai ja ka bërë haram aty xhenetin dhe vendi i tij është zjarri. Për mizoret nuk ka ndihmës. Surja 5, ajeti 72. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Kush takohet me Allahun pa i bërë shirk, do të hyjë në xhenet, dhe kush takohet me Allahun duke i bërë shirq, do të hyjë në zjarr. Transmeton Buhariu dhe Muslimi. E treta, ai që i bindet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe njëson Allahun, nuk i lejohet ja të amiqësojë atë që armison Allahun dhe të dërguarin e Tij, edhe po ti ket ata nga më të afërmit. Argument për këtë është fjala e Allahut. Nuk gjen popull që e beson në Allahun dhe ditën e gjykimit, e ta dojë atë që kundërshton Allahun dhe të dërguarin e Tij edhe si kur të jenë ata kundër prindrit e tyre ose fëmijet e tyre, ose vëlezrit e tyre, ose farefisi e tyre. Ata janë që në zemrat e tyre, a i ka skalitur besimin dhe e ka forcuar me shpirt nga ana e ti, dhe ata do t'i shpirë në gjenete në për të cilat të rjedin lumen. Atu janë për gjithmonë. Allahu a ka pëlqyër punën e tyre dhe ata janë të kënashur me shpërblimin e ti. Të tilë janë palë grupe Allahut. Ta dini pra se i tarët Allahut jenë ata të shpëtuarit. Qështja e tre që kemi për detyrim të amësojmë është dashuria dhe uretja. Dashuria dhe uretja janë dy baza. Qështja e tret që kemi për detyrim të amësojmë është dashuria dhe uretja. Dashuria dhe uretja janë dy baza të rëndësishme me të cilat janë shpalur shumë argumente. Allahu Azhe u e gjele thot, o ju që besuat, Mos i zini për miq të ngushtë të tjerë jashtë mesit tuaj, ata nuk pushojnë së vepruari në dëmin tuaj. Surja 3, ajeti 18. Po ashtu thot: O ju që besuat, mos i zinni miq as i udit, as të krishterët. ata janë miq të njëri tjetrit? E kush prej jush i mison ata, ai është prej tyre. Vërtet Allahu nuk vën në rrugë të drejt popullin zullumqar. Surja 5, ajeti 51. Po ashtu thot: O ju që besuat, mos i merrni për miq ata të cilëve ju është dhënë libri para jush, as edhe jo besimtarët që më thenë tuaj talën e luajnë. Kini dro Allahun, po që jese jeni besimtar. Surja 5, ajeti 5.7. Pa ashtu thot, o ju gjë besuat, mos u ofroni miqësi, dashuri prinderve tuaj, as vëlezerve tuaj, nëse ata vlerësojnë mos besimin kunder besimit. E kush prej ju shmiqësojt me ta, ata janë mizor. Thuaj o Muhammed, nëse etërit tuaj, djemët tuaj, vëlezërit tuaj, bashortet tuaja, farefisi juaj, pasuria që e fituat, trektia që friksojnë se do të dështoj, dhe në banimet me të cilat jeni të knajqur, të gjitha këto janë më të dashura për ju se Allahu, se i dërguar i ti dhe se luftra për në rrugën e ti, a da i pritni dhe i se Allahu të siel vendimin e ti. Allahu nuk vë në rrugë të drejt, njërzit e prishur. Surja 9, ajeti 23, 24. Pashtu pa thotë, ju e keni shembulin më të mirë të kibrahimi dhe të kata që ishin me ta. Kur i thanë Allahut të vetë, ne tërhishemi pre jush dhe pre asaj që adhuroni, veç Allahut. Nuk besojmë tuajën, prandaj ndaj në përmjet nesh e jush, është te hapura në miqësia e uretja, dhe i ta besoni vetëm Allahun. Një. Surja gjështë djeta i ti katër. Miqësia dhe armishtë Allahut, është shenje besimit të dobet të kë Allahut dhe i dërguar i ti sepse është e pa logjikshme që njeriu ta dojë armikun e të dashurit të tij. Misia me qafirët bëhet duke përkrahur dhe ndihmuar kufrin dhe devijimin, ndërsa dashuria ndaj tyre El Muvade shprehet duke marr shkaqet që të çojnë në dashurinë e tyre derisa ta fitojnë atë dashuri. E gjithë kjo të regonë se i mungon plotësish besimi, ose të pak të në shimangët. Besimtari ka detyrim armisimin ma ato që armison ma launa dhe të dërguarin e ti edhe po t'i ketë ata nga familjarët më të afrëm, t'i urej ata dhe të lërgohet nga mesi tyre, duke mos përjeshtuar mundësi e këshilimit dhe thirjes në të vërtetën. Dije, Allah të udhëzoft në respektin e ti se feja e vërtet dhe drejt është rruga e brehimit. Dije, më përsë që e ruam për kufizimin e dije se nuk ka nevoj për të përseritur, Allah të udhëzoft është udhëzim për që ndrim në rrugën e vërtet, në respektimin, respekt, pajtima atë që kërkohet duke realizuar të kërkuarën nga Allahu apo të braktisësh të ndaluarën. Feja e ti feja e vërtetë e distancuar prej shirku dhe ndërtuar mbi sinqeritetin ndaj Allahut subhanahu wa taala. Rruga, rruga e fesë në të cilën ka ecur pejgamberi, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të. Ibrahim alayhis salam është i zgjedhur dhe i dashuri i Allahut. Allahu thotë Allahu zgjodhi Ibrahimin të dashurin më të ngushtë. Surja 4, ajetin 125. Ibrahimi a.s. është baba i pegamberve. Jo rastësisht metodologia e tij është shumë herë përsëritet në Kur'an, me qëllimin e vetëm për ta pasur atë. Të adhurosh vetëm Allahun me sinqeritet. Të adhurosh. Adhurimi në kuptimin e përgjithshëm do të thotë në nënshtrim ndaj Allahut me dashuri e lartësim, duke realizuar urdhëresat e tij dhe duke u larguar nga ndalesat e tij në përputhje me shpalljen e tij përsa i përket kuptimit të veçant të adhurimit, shehjul islami bëntejmije, Allah e Mëshirov ka thënë, adhurimi është emër për mbledhe si qdo gjëj që Allah e do dhe është i kënajshu me të, që ofshim fjalla po vepra, të fsheta apo publike, si për shumë udhë frika, për gushtimi, mbështetja, namazi, zekati, agjerimi e shumë vepra të tjera që përfshihen në islam. Të adhurosh vetëm Allahun me sinqeritet. Sinqeriteti është pastrimi i adhurimit, duke pasur si qëllim kryerjen e adhurimit vetëm për hir të Allahut dhe hyrjen në xhenet. Sinqeriteti është pastrimi i adhurimit, duke pasur si qëllim kryerjen e adhurimit vetëm për hir të Allahut dhe hyrjen në xhenet. Në këtë mënyrë personi nuk adhuron askënd me Allahun, as me lekë të afërm, e ja, as pejgamber të dërguar. Allahu subhanahu wa ta'ala thot: Pastaj, ty të shpallëm ndi që fene drejt të Ibrahimit, sa i nuk ka shen nga edhujtarët, as, as i ahudi, as i kryshter, surja 16, ajetin 23. E nuk lërgojt për fese Ibrahimit, përveç ati që e poshtëron dhe vet të veten, ne atë Ibrahimin e bëm të zjedhur në këtë botë, kurse në botën tjetër, a i shë njëri për të lartëve. Kur zoti i vet, i tha ati dorzohu, a i tha, ju ka ndërzuar Zotit e gjithësis, e Ibrahimi e përësit i bitë ti me këtë fe, e edhe Jakubi. U thanë o bitë e mi, Allah u azjo dhe fe në islam e juve, pra mos vdis një ndryshe, për vetëm duke qenë musliman. Surja 2, ajeti 130 dhe i ajeti 132. Me këta, Allahu ka urdhëruar gjithë njërzimin dhe mua, për këtë shkak edhe i kryoja ta. Allahu Subhanahu wa ta'ala thotë, a nuk i kryovat gjinet edhe njerëzit për tjetër gjë, pos që t'ma madhurojnë, surja 51-56. Me fene drej që nënkupton në adhurimin në allot me sinceritet të plot, gjë me të cilën i urderoj të gjithë kryesat edhe mu për këtë shkak i kryoj, me të cilën i urderoj të gjithë kryesat dhe mu për këtë shkak i kryoj, thotë Allah subanu wa ta'ala, Ne nuk dërguam asnjë të dërguar para teje, et mos i kemi shpallur atij, se nuk ka zot tjetër përveç meje, pra ma dhuroni. Surja 21, ajeti 25. Allahu azove gjele në libën e të në qartëson, se kryesat janë kryuar mu për këtë qëllim. Allahu subanë më ta ala thot, unë nuk i kryuva gjinit dhe, dhe njerëzit për tjetër të rgjë, pos që të rgje, po ma dhurojnë. Surja 51, ajeti 56. Dhe kuptimi i fjalës adhurojnë do të thotë njësojnë. Ka si qëllim njësimin në Allahut, që arrihet me anë të adhurimit, për ndryshe sjaruan si pak mësi për kuptimin bazë dhe atë për të përgjishëm të fjales adhurim, dhe se fjale adhurim është më e përgjishme se fjale njësim të uhid. Dije sa adhurimi është dy lojësh, i pari, i bade ke unije, është në nështrim dhe ligjeve të cilët Allah i ka vendosur në këtë gjithsi, e kjo gjë i përfshin të gjithë krijesat dhe askush nuk mund të preashtohet nga kjo. Allah subhanu wa Ta'ala thotë, Nuk ka tjetër vetëm se gjithë shka që është në qieje në tokë, ka për të pareqitur Zotit si robë. Surja 19, ajeti 93. Kynë në shtrim përfshim besimtarin dhe jo besimtarin, të devoqshmin dhe mëkatarin. I dyti, i bëda shërije, fetarë, është në nështrimin dhe i urderesave fetare të Allah, subhanu vëtë ala, Kjo është e posaqme për ata që respektojnë dhe dhe pasojnë atë me të cilën ka ardhur për i gamberet, si kur se thot Allah o subenëve te ala. O robrit e Zotit E robrit e Zotit janë ata që eci në për tokë të qetë, e kur atyre me fjallu dretohen ignorantët, ata thonë pache. Për lojnë e partën në nështrimit, njeriu nuk merë levdata, nga që kjo në nështrim do thë pa dëshiren e tië, por mund të fitoj shpërblime nëse falemderon me bullëk dhe bëhet durimtar në vështërsi, për dalim nga loj dytë për të cilën shpërblet vazhdimisht. Qështja mëj madhe që Allah ka urdhëruar për të është të uhidim, njësimi Allah të madhurim. Fjalla të uhid, gjusisht është infinitiv. Folje, u e hajde, ju e hidu, që dhe thotë të njësosh, të unifikosh, Kuptimi i vërtetë i kësaj fjale realizohet me anë të mohimit dhe pohimit, duke mohuar se askujt nuk i takon adhurimi përveç Ti, dhe pohimi se vetëm Atij i takon adhurimi. Sa për ilustrim, njeriu nuk mund të njësoj Allahun pa e shprehur shahadetin nëpërmjet të cilit i mohon adhurimet kushtuar dikujt tjetër përveç Allahut dhe i pohon adhurimet që janë vetëm për Allahun. Autori këtë fjalë në aspektin terminologjik e përkufizon kështu: Njësimi i Allahut me adhurim që do të thotë të adurosh vetëm Allahun pa i bërë shirk, duke mos i shoqëruar pejgamber as melek, as kryetare as mbret apo dikë tjetër nga krijesat, por vetëm atë i njëson me adhurim, dashuri dhe madhërim, mallëngjim dhe frikë. Qëllimi i autorit Allahu e mëshiroft është që të sqaroj besimin për të cilin janë dërguar pejgamberët për realizimin e tij, nga se pikërisht këtu është devijuar populli tyre. Definicioni më i përgjithshëm i tauhidit është njësimi i Allahut me çdo gjë që i përket atij. Tauhidi ndahet në 3 pjesë. Tauhidi rububia, që është njësimi i Allahut subanuvetala në krijim, sundim dhe rregullim. Allahu është krijuesi gjithçka e. Si A ka ndonjë zot tjetër që ju furnizoi juve nga qielli e toka? Nuk ka zot tjetër përveç Ti. Surja 35, ajeti 3. I madhuruar është ai që në dorën e fuqisë së tij është i tërë sundimi dhe ai ka fuqi mbi çdo send. Surja 67 ajeti 1. Ja, vetëm ati i takon kryimi dhe sundimi, i madhuruar është Allahu, Zoti i botve. Surja 7, ajiti 54. Te uhidul uluhie, që është njësimi Allahu të subane wa ta'ala, me adhurim dhe afrim, duke mos i bërdi valja Allahu të në adhurim dhe afrim.